është këshortja jote? Kur jeni njohur në fillim, kur keni filluar, të kërkon të logari për shumë të bëjt gjeloze për historit e tua, për faktin që ke shionë në qëndër dhe mëndjes? Jo, e ka ditë se unë qëfar profesioni kam dhe qëfar të kaluar e kam pasur, dhe thjesht e ka pranuar ashtu. Ajo, mi gjitha më ka pranuar si shpat njerë, si njeri që më ka pa. Më mirani, se gjitha gratë janë gjeloze, se në habit e ty të paskarën më e kulluara. Në limit, po tash i bëjt gjeloze, shumë raste nuk është e mirë, sepse shkatrohet lidhja. Vjen një kohë kur ti, më thonë, mërzitesh nga jo, dhe vetë, pse u bëra gjeloze, do thoi. Nuk është tip që i zmadhon gjërat, Selva, nuk është. Po ti, se me të ndrejten grua një lëke. Unë jam pak gjeloz, po. Jetin qika? Selva është, e kam si shok, ndalim edhe shpesh, nuk është se e lëjnë shpitë tri, apo të mërzitet, nuk e letë mërzitet. Punët i dajemi, shkojmë bashkë, kur kemi këto pjesët estetike, gjitha e shkojmë bashkë. Jemi si shokë një gjitha. Kjo është shumë e mirë për mardërnjë. E për krahi në gjdo cep tjetës që ka, gjdo dëshirë që do ajo, fitnessin, këto gjërat. Unë e për krahi, sepse unë duat dhjetë ajo mirë, ku ajo në dhjetë mirë edhe unë dhjetë mirë, shu që kemi një marveshje. Pa ka shumë pranaj të thash, nuk është gjeloze, nuk është duke pas parasysh profesionin tim që bëjmë.